Përshëndetje dhe mirë se jeni në videon e sotme. Kam vendosur që në këtë video të tregoj se si kam humbur rutinën e vlogëve së fundmi. Jam duke bërë disa gjëra ndryshe, duke përdorur disa produkte ndryshe, kështu që vendosa t'ua tregoj. Domethënë, do t'ju tregoj rutinën time të vlogëve për vitin 2022. Këto janë flokët e thatë që pas dushi, domethënë ky është rezultati që do merrni nga rutina që do ju tregoj, siç mund ta shikoni. Pamje që do shikoni pas këtij klipi, do jam unë pas dushit, para se ti rregulloja këto flokë, që do të thotë se unë tani këtu jam nga e ardhmja. Dhe ju do të shikoni se si unë i bëj gjithë hapat me radhë. Nuk janë shumë hapa, është një rutinë shumë e thjeshtë, sepse për mua është shumë e rëndësishme që të kemi një rutinë të shkurtër dhe që të mos më marrë super shumë kohë, se nuk kam kohë që të merrem me flokët aq shumë, por një rutinë e thjeshtë edhe që bën efekt, edhe që jep këtë lloj rezultati. Kështu, tani ndiqni pas këtij klipi direkt rutinën time të vitit 2022 për flokët kaçurela. Unë sapo dola nga dushi, edhe siç duket flokët e mia janë thjesht të lëra me shampo dhe kam vendosur pak balsam në fund, por që e shplava. Tani është kohë që të tregoj se si është rutina ime, çfarë bëjmë për flokët, si i stiloj pas dushit. Okej. Okay. Gjëja e parë që do të bëj është i kreh, por që ti kreh, unë vendos fillimisht pak balsam leave-in, dhe më thëmë që nuk e shplaj, ti është të vendos në flok dhe kjo më dimon që ti kreme le, por edhe i zbut pak më shumë fundet e flokve, ku unë shikoni e kam flokun pak më të thatë. Dhe këtë të bëjmë. Tani, unë në përvidit e mija kam fëndur gjithmonë për atë balsamin e Garnier me banane, Hair Food 3-in-1, që ka 3 funksione, por duke qenë se kam përdorur gjithkohon atë, vendosa të ndryshoj. Vendosa të blej një conditioner, një zbutës të rinj, dhe vendosa të provoj këtë, që është me aloe vera, Aloe Hydra Bomb. Dhe të them të drejtën, dhe është pa silikone, kështu që kjo është gjithmonë gjë e mirë, edhe të ndihmon shumë në hidratimin e flokëve, duke qenë se ka aloe vera. Tani mua ky më pëlqen, por nuk është se jam 100% e lumtur me këtë. Domethënë e përdora për një farë kohë, por nuk është se më pëlqen aq shumë sa ai me banane, kështu që mendoj që do kthehem prapë te zbusi me banane. Por gjithsesi e kam blerë këtë, e kam përdorur, më pëlqen, është okay. Dhe do ta përdor deri në fund, se normalisht nuk do e poshtë. Tani është nga fundi, është shumë e lehtë kjo dhe mezi po e nxjerr këtë zbucin. Okay, hedh kaq. Jo shumë, mos hidhni shumë dorë, e vendos të dyja duar dhe e vendos tek fundet e flokëve. Sidomos këtu, nëse e kam pa kamerën keq. Po, kjo është ideja. Okej, nuk ka nevojë që ta shpërhapim shumë sepse tu na vjen ndim krehëri. Kjo është një furçë që unë kam blerë në Suedi, po duhet të ketë në Shqipëri mendoj. Duke besoj këto dhëmbëza të. Po kjo është super super e mirë për flokët. Quhet tangle teaser në anglisht. Do të thonë ndihmon shumë që të shkrifëroj flokët nga nyjet që na krijohen edhe na bën flokët kështu siç i kam unë tani. Dhe sidomos duke qenë se unë i krijoj vetëm një herë. Do të thënë, sa herë që bëj dush, dy herë në javë i bie. Jo sa herë që bëj dush, do të thënë sa herë që lëj flokët, se dush nuk bëj vetëm dy herë në javë. Sigurisht duhet të filluar nga fundi. Shumë nga dalë. Edhe të shikoni që në qofë se vendos një pak zbutës flokësh në fund, jo ndihmon shumë, vërtet shumë. I marrë me seksione, dhe më thëmë filloj, i ndaj në mes flokët, si shumë të shikoni, dhe filloj nga pjesa mbrapa. Bëj një herë këtë, pas taj filloj, dhe më thëmë, që nga fundi flokëve këtu, nuk e di se duket. Por që këtu është pjesa që mua më bete edhe më shumë e nyja, sepse kur fle, ose ishë roba, vishë roba, gjatë tila, kjo pjesa bete vërtet shumë e nga truar.
ktheva tani me flokët e krehur, se nuk doja që të filmoja gjithë procesin e krehjes, se nuk ja vlen. Por kështu duken flokët. Por kështu duken flokët, janë të krehur tani dhe janë gati për stilim. Por përpara se ti stiloj me xhelin që do ju tregoj, në qoftë se fillojnë flokët të thahen, për shembull këtu më ka filluar të më thahen pak, unë lak duart me ujë dhe i lak flokët përsëri, sepse është shumë e rëndësishme që kur ti stilojmë të jenë shumë të lagura, jo të jenë gjysmë të thata siç ka mund tani pak a shumë. Dhe në qoftë se ne humbasim kohë duke krerë flokët dhe duke bërë gjëra të tjera, flokët fillojnë të thahen. Kështu që është e rëndësishme që ti riaplikojmë ujin. Thjesht do lak duart dhe do shikoni që do ja kaloj flokëve. Duart të lagura dhe kështu. Në qoftë se keni nevojë për më shumë, bëni më shumë. Derisa ta ndjeni flokët, ti ndjeni që flokët janë të lagura. Okej. Okay. Kështu jemi tani. Doja të tregoja edhe pak sa flokë më ranë mua gjatë krehjes, sepse ndonjëherë mendojmë se na se flokët që na bien janë shumë edhe mos kemi ndonjë problem ose ku diun, por që është normale që kur kre flokët të bie një sasi flokësh, sidomos nëse ke flokë kaçurel si unë, sepse unë i krej vetëm 2 herë në javë, kështu që nuk i krej ditë për ditë, po ti krej ditë për ditë do mbinin një sasi më e vogël flokësh për ditë. Kështu që gjithë sasia flokëve që duhet të bjerë, mua më bie tani. Dhe këto ka qenë flokët që mua më kanë rënë, se i kam dhe bjon dhe flokët dhe nuk duken. Po ja, këtë topi këtu. I kam marrë të gjitha flokët nga kërëri që më të këshin ngellur, kështu që këto janë të gjitha, dhe të dajtë në koshë. Kështu. Mos friksoni kur ju bien flokët. Tani. Te ky kavanozi, që nuk është shumë i bukur, po këtu brenda ka një xhel. Ky është xheli që unë përdor për të stiluar flokët. Besoj që duket, po. Dhe këtë xhel unë e bëj vetë. Prandaj ishte në këtë kavanozin, besoj që e morët në mend. Unë kam një video ku e shpjegoj se si e bëj të xhelin, e kam bërë para një viti e ca, diçka e tillë. Dhe ky xheli është shumë i mirë. Mua më pëlqen shumë për flokët, sepse më i mban shumë mirë, më jep shkëlqim, më hidraton, ruajn formën, jo aq sa mund t'i ruajm me një xhel që mund ta blije që ishte i fortë, po për mua kaq fortësisht sa ka ky xhel mjafton. Dhe shumë e thjeshtë për ta bërë dhe shumë ekonomik duhet ta theksoj. Nëse doni të shikoni si e bëjon këtë, do i vendos videon këtu lart, besoj, edhe poshtë descriptionin, ose nëse nuk e gjeni, më shkruani në komentet dhe do ualoj linkun aty. Tani, ky xheli është i përgatitur, kështu që unë e kam gati. Thjesht do ju tregoj se si e aplikoj. Marr pak në duar. Mora ka i sasin. Është pak konsistencë. Mund t'ju duket pak konsistenca e çuditshme, por që është xhel natyral që bëhet vetë, nuk është xheli si xheli që blen në market. Tani, me këtë xhelin që vendoset te duart, unë filloj të bëj gjithë flokët duke filluar nga fundi si gjithmonë. Edhe me dorën tjetër që kam, filloj të aplikoj. Gjithmonë e shpërndaj nëpër duar, sepse ky xheli ka një gjë që është pak i vështirë për tu përhapur, sepse ka tendencën të mblidhet në një vend. Por s'është ndonjë problem i madh. Dhe tani unë kaloj dorën si krehër, që të shpërndahet sa më mirë. Nuk i kre më flokët, thjesht me duar tani, vendos xhelin. Se prap. Nuk dua të hedh shumë sa si njerësh, sepse përfundoj duke vendosur shumë xhel në një pjesë të caktuar flokësh. Edhe tani prap këtu, filloj, nuk vendos të rënja, filloj poshtë rënjës diku këtu maksimumi, sepse të rënja nuk duhet vendosur asë një produkt stilues, asë balsamin, asë bucin, asë një gjë, rënja nuk duhet të preket fare. Edhe vazhdoj bëj këtë lëvizjen si krehër, që ta kuptoj që xheli është shpërndar si shduhet. Edhe këtu mund të bjerë në një fjerë floku, po që nuk është problem, se normalisht je duke i krehur zërës e flokët. Marë prap,
që besoj do jetë hera e fundit që po marr gjel për këtë pjesë flokësh. E shpërndaj përsëri në duar dhe fillojmë pjesën këtu. Është e rëndësishme që ti kapësh të gjitha flokët, sepse pjesa që nuk kapet nga gjeli, do qëndroj jo e stiluar mirë, do jetë pak si do bëhet pak frizi, do me thënë si lesh, si që themi ne. Kështu që këtë gjeli ndihmon shumë dhe duhet që ta shpërndajmë shumë mirë në të gjithë flokun. Edhe me kaq unë e mbyll me këtë gjel për pjesën e tani, kjo ana është e stiluar, kjo është e pastiluar. Unë me kaq gjel e mbyll këtë pjesë flokësh, do kaloj te ana tjetër. Ana tjetër është njësoj, kështu që do t'i bëj skip, do vi kur ti ke mbaruar të dy anët. Ja ku ktheva unë tani me flokët që i kam të stiluar, do me thënë kam vendosur vetë gjeli nga ana tjetër dhe janë gati. Dhja që unë bëj pas kësaj është që i shkupuris, do me thënë tani i kam kështu, si që shikoni, dhe unë nuk dua që të më fajnë flokët kështu. Kështu që dua t'i kthej. Kthej flokët kështu dhe filloj të shpukuris që të bëhen më, që të përzihen bashkë flokët, mos të rinë kështu të ndara si me vinë. Nuk e di sa duket çfarë po bëj, po thjesht po i kaloj duart kështu që të prish vijën që kisha kur i stilova. Tani si që kam flokët kështu dhe që duke dhe që shpresoj mos të jem duke jo trembur se duke që e gota që të filmi horror pa e kështë zeza flokët. Tani si që kam kështu unë filloj të bëj këtë veprimin kështu scrunching quhet që ti i sill kaçorelat në vete edhe po i bëj të tillar. Tani sillova flokët në këtë anë dhe do vazhdoj të bëj këtë gjën që i tregova, pra i kap flokët dhe ngre larë që të formoj në një kaçurelat. Edhe nga në tjetër dhe me ndesë të kash mjefton. Në qëfë të doni ju mund t'i bërni akoma më shumë. Në qëfë të doni mund të vazhdoni t'a bërni akoma më shumë, por që për mua mjefton kash. Tani, do ju tregoj një hap opsional, se më kanë zënë flokët këtu. Në qofë se unë për shembull dua që flokët i kem super mirë, dua që kam në një event ose do dal diku, dua që ti kem flokët në form, në super form, përveç këtij gjeli që ju tregova që vendosa, bëj edhe diçka tjetër, një hap opsional po e quaj. Dhe është një hap që unë nuk e bëj për ditë, jo për ditë, më thënë sa herë që i lajë flokët, e bëj me raste më shumë, por që më jep një rezultat akoma më të mirë për të flokëve. Unë marr pak llak flokësh dhe e spërkas në për flokë tani siç i kam dhe bëj prapë këtë veprimin kështu. Mund të përdorni edhe pak shkum, ndoshta që të vendoseni më shumë tek fundet, llakun gjithmonë vendoseni nga fundet më shumë, jo tek pjesa e rrënjës, se këtu nuk duhet. Dhe pastaj thjesht bëjmë këtë veprimin dhe i thajmë. Pra llaku e përforcon efektin e këtij gjeli. Për tharjen, mirë është të përdorni një difuzor, sepse u bën kaçurelat më të bukura, por edhe nëse s'keni nuk është shumë problem. Do nëse keni difuzor do ju krijojë edhe pak më shumë volum këtu, me tharse normale nuk do keni ai shumë volum, por gjithsesi është mirë. E mira e të mirave është i tilin të thajnë vet, po për mua kjo është shumë do shumë kohë dhe nuk mundem ta bëj dot, sepse i bie që të pres një ditë të tërë vetëm që të më thajnë flokët. Tani un kam këtë llakun këtu nga Wella, hairspray, që mu gjenë në shpinë nuk është se unë blej shumë lak, se nuk e përdor shumë, dhe e tundë pak në mëjë. Dhe pasi e kam tundur pak lakun, filloj së përkas pak kështu. Mirë është të mbani sa më largë lakun, jo shumë afër flokëve,
dhe tek majat. Tada, i thava më në fund flokët. I thava vetëm e tharë se pa difuzor, sepse nuk e kisha difuzorin, por që dhe kaq, mendoj që janë mirë. Tani janë, jo totalisht 100% të thatë, po prap, shumica e flokëve janë tharë. Për t'ju treguar pak më shumë, nuk e di dal, ndoshta do ta mbaj kamerën pak në dorë që të afrohem, por që këto janë flokët. Kjo është pjesa këtu. Këtë rrënjët. Edhe definimi është ky. Do me thënë mund të shikoni se definim merë. Floku. E kështu. Kjo ishte videoja për sot. Do ja t'ju tregoja vetëm se çfarë bëj unë si i stiloj flokët për rutinën time të flokëve që po praktikoj së fundmi, të paktën gjatë vitit 2022. Dhe kaq. Shpresoj që të këtë pëlqyer videoja, të kem ndihmuar së të pak ndë një gotë që është me flokat çorila si unë dhe nuk di se si të stiloj flokët. Një mënyrë që është dhe shpejt, sepse nuk duaj që të kem një rutinë që zjatë një orë ose më shumë. Sepse kush ka kohë që të rritë të meret me flokët çdo herë që i lanë nga një orë, dy orë. Kështu që shpresoj të këtë pëlqyer kjo video, që ose keni pyetje, komente, lirë një poshtë, dhe komentet unë gjithmonë përgjigjem, që ose keni pyetje të tjera, në lidhje me problematikat të tjera të flokëve, mund të shkruani aty poshtë, sepse kam ndërmend të bëj një video ku t'ju përgjigjem pyetjeve tuaja në lidhje me flokët. Dhe kështu, po e mbyll videon time këtu, faleminderit shumë që më ndoqët, dhe të shihemi përsëri në videon time të ardhshme. Pafsim!